Në këtë orë të mëzditës ndodhemi në shkollën Ukshin Miftari apo në qendrën 0214C, kur drejtori i shkollës dhe menaxheri këtu në qendrën në Skivjan do të njoftojë për mbarvajtjen e procesit të votimit deri më tani. Atëherë drejtor, çfarë mund të na thoni, si ka shkuar procesi i votimit? Kemi hap në orë 7 fiks, deri më tani, pa kurrë vërejtje. Kemi kalu shumë mirë, kanë dalë një pjesë, me nxës ka qenë pak acarë, ma vonë kanë dalë pjesa ma madhe, presim prapë që të dalin, pa nëj problem, pa nëj ndërhyrjet, asë tornën, asë policisë, asë kërgja, hapsira ka qenë mjaftushme, mësë me pasë gurë, shtu që të në këtë moment, në ora 3, 15 mas dite, kanë votu e 850, pritët që kanë më vëtu të i kanë 1200 me sigurin më të të Asi qendri kemi 3056 vëtus. Në këtë shkollë takuan votues të cilët përveç që kryen obligimin qytetar nuk hezituan të bëjnë thirrje që të shfrytëzohet e drejta votës deri në orët e fundit. Çdo zgjedhje që dalin qytetarët presin ndryshime. Shpresoj që do të jetë ndryshime edhe shpresoj si qytetar po thash bilem edhe ka të jetë mos kem mos zgjedhje se vërtet jemi lidhur pak, po shpresoj që këto zgjedhje të jenë vërtet ndryshim për qytetarët dhe të kenë qytetarët të kenë një perspektivë më të mirë në Kosovë. Përderisa jemi banorë të Republikës Kosovës, domethënë kem detyrim me dalë me votu për shkak se është e mirë edhe për shtetin tonë, po edhe si qytetar për me kryer një obligim që e ka kushtetues. As moti i ftohtë e as pandemia nuk ndaluan shumë qytetarë të drejtohen këtu në këtë shkollë që pritet të mbyllë dyert për votuesit në orën 19:00.